shkruan Sokol Pepushaj. Olta Gjaçka pritet të skandalizojë vetëm politikën në një të ardhme jo të largët, por edhe të djeg petët e lakrorit në dosjen e famshme me Goni Gollërama. Çto desha Olta ti fusesh gishtet aty në aferën korruptive të portit të Sarandës e pastaj si e ndershme të kërceje si çafk mbi mikrofon e të numroje ditët e ambasadores amerikane. Fiksa të çast, dikush që e di se diplomatët luajnë me disa porta, se shumë herë një goditje këndi ka më shumë vlerë se një gol, nisi të t'i numëroj ditët mbrapsht, së prapthi në fakt. I kanë hipur gomarit të Nasradinit Rilindas të gjithë, jo për gjë, por se besoni në vazhdimsinë e kësaj epoke, u mund vjedhësh, por jo të lapësh, kot nuk thonë, goja lap, e shpina dap. Teksti unik i mafias nuk duron as një grëm në substancë provokuese pasi rrezikohet zhbllokimi i kodit. Kodi prerjes së degëve të qeverisë është dinamik e dinakris. Normalisht ne kemi thënë çdo ditë me zë të lartë se ky spaku ku ambasadorja e vuri veton nuk është ai modeli që degëve të pashëndetshme të qeverisë u vendoste stampën, pastaj babloku merr masat dhe i kastron vet. Informacioni për arrestime VIP sot nuk del lehtë nga spak. Olta Gjaçka që ka veshur kostumin e zi, gjithsej ka marrë dy lajme të zeza. Ambasadorja Jurikim është shpallur zyrtarisht dhe vendos ndihmën sekretaria kryesore për çështjet evropiane dhe ushtruese e detyrës së ndihmës së sekretarit, duke nisur nga 10 korriku, kurse ajo vet, edhe pse është njëra nga degët e qeverisë që ka prodhuar aq fruta, do të shqyhet pasi nuk i mban dot. Spaku ja ka numëruar jo vetëm kokrat, por deri edhe farat, lulet e tulet e korrupsionit familjar. Se argumentimi i justifikimit është plot vrima ku ngulen akuzat për korrupsion me fondet publike, sinteza e lidhjeve shpirtërore të spakut me mafjen, sot është në nivelin më të lartë të pafytyrësi si pasaj dutve që u është ngritur flamuri për pozicioni ashtë loje. Është loj me hile si kreja e pishtit të bablokut, si veshja me dzeza ditën që Juri Kimer dhe tyre në dash, bablokut nuk janë djem fare, edhe pse ndjenjat për dosjen me Konigël, ja ligështojnë gjëndjen sa. Për fund, derisa edhe bablokut të ketë njëtin destin, sa ko nuk kemi ende opozit, duhet pranojmë se edhe nëse i priten gjithë degët, rënjët i ka të thella, sa sa liu. Prandaj mos vajto Olta, mos prit gjë nga babloku, nisu për spak, bëu gati për kthim të gjë së vjedhur. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.